po qësht ka prit të rethe, ki fillu me kriju rethin të në Prishtin, rethin e ri, ata që si ke njohë ma herë të minim të ande, shoqëria e re të fakultetet. Po. Kërku marë këto, kom pas shoqëni të pejas që kom gjovë, po normal jëmë duft mos gjanu pak që me mujtë, se ti kërje krej vetë dush me pas, që ka me bojë me njohë njerë të kështo. Tash më do këtë që ka dhe që shkojnë Prishtinë, kom si në shpe. Dhe shumë kanë afru njerëz në dështatë të edit edhe tu ju do kë interesant që ku marrë për jashtit. E me mësura me pa që shkojnë nga këtu jashtë, po jo nga jashtë këtu. E shumë që ditën, e të nga mandej më afrujnë, e më dimojnë, për gjithë shka në dështatë me pas shku një vend tjetër se kisha pas që që të ndjenë që ma japi njerës këto që që ditën edhe kanë qeftë, në me më dimu për shka do qoftë. Sa të kanë dimu në pavarësimin të individual? Me jetu vetë, largë, shumë largë prindve. Shumë kanë dimu. Do me thonë, une gjithë jëmë konë kështu, nuk o që jëmë konë shumë e më varëm prej prindve kështu, po bolë që i këmë pas ofër. Edhe me ndoj që jëmë ardhë këto, jëmë bua dhe ma forë, se normal këmë arë një vend tjetër, ku njerës dhjën edhe pak ma ndryshe, duesh mi ju përshtatë. Edhe tash edhe kur përime familjarë që pëmë bjanë shumë gjatë, përsho që ma mirë kur pëmë pak vetë se jëmë su vetë tash që dy vite. E kemë kryu atë vendin, ambjendin tënë. Edhe e kom agjendin, dhe më thonë, kur kumar në fillim, nuk o që i kisha shumë qaqë, e krysha fakultetin, tash jam edhe me punë edhe me fakultet. Atëre, krysha veç fakultetin, nuk të isha në shpe dhe kështë që me bu. Abden, e tash e kom një agjend bagit, kështu branda ditës në i bëjë shumë sanda. S'kom ko, për shumë, kur ma bojnë prind, jo bojnë këto, jo s'kom ko, edhe ma bojnë qështë vëzki ko. E kur ardhen këto, jo roni javë ditë me ndajt me mu, thamë për një me djelë, dhe pas ka agjendën full, thash po dhe, thash këto. Janë të lumë, pa marë për asysh që, sigurisht një mërmali, ju mërmali edhe juve dhe ata, po fund ditës janë shumë të lumë tërë që ke gjithë vetën, plus në Prishtinë. Po, shpresoj që po, se për mirë e mërë dhe me qëllim të mirë, dhe kom qef, basi veç kena me bu diqka, më kom pjesë e ardhëmëris Kosovës. Ndryshës kisha mujtë më konë nëse si jam këto. Shpresoj që dhe ata krenohen e kanë qef që ju marë këto dhe ndjen të lumë.